Ndryshe. Ndryshe. Nikola është duke bër selfie. Më thashë me këpo puthët kë. Një mbrëma mi se erdhe kolo. Keni futur femra në studio? Po, pse vjet... të erdhjera parfum të shpirt? Jo, shohë që Salsana është me qeshur se zakonisht. Nuk e bë tulla me rruda dhe. Jo, po, nga që me di që unë kam po ma futi, e? Jo, po unë kam tendenca gay, kështu që dhe kur vinë meshku knaqem. Se shumë thonë. Se përse... i hap të lashe vetës kur s'ke. Brenda se cilit për nesh ka dhe një gej të vogël. Brenda do vajze ka një qik lesbike të vogël. Unë arsa i lëmë të nëzjeri kokë. Për shembull, se ka pas në njërë. Për gjenj shumë pjeshkës. Po, kështë për gjenj pjeshkët. Nuk kam shtyp ma. Kolo, mirë se erdhe. S'më lëpë kërë që marë frymë e qëra. Sot më pëlqeu shumë, unë kësha bërë një zgjedhje, Kolo bërë një zgjedhje vetën dhe unë ja lash me gjithë dëshirën. Pati duel, duel. Erdi momenti i vajzës brillante, në erë pasere ju e dini gjithë ju dëgjues të ndryshës në Top Albania, e dini që ne marim tekste nga këngët dhe i komentojmë me, mund të them, në këtë rast me shkrimtarin Koloretën Sukali. Me poetin. Me poetin Koloretën Sukali. Më pëlqeu zgjedhja dhe unë kam shumë dëshirë që... Mua s'më pëlqeu zgjedhja, unë e zgjodha pash PP, thash Kida dhe Mozik. Dy P, thash, do t'je një gjë interesante. Ti, aty ke dy P janë gjele, ke tre P-ja shqetësom unë që është PPP. Me dy P, prona publike, unë jam mirë. Ke po... Ke privatja, aty e ke ti të keqen. Ke privati shetsom, kur shofë që këto... Tashti është një këngë e muzikut dhe e... Kidës. Edhe Kidës. Tashti, unë një pyetje kam për, ndoshta, nuk e di ju sa të informuar, ndoshta DJ më të ndimoj. Ky muzik ka emrin e vetë, emrin e tjatit, apo mbi emrin? Që të dim, ta thrasim zoti muzik? Emi artistik. Mozaik, themi. Mozaik. Apo zë muzik. Tani do ta gjesh të këngën e muzikut. Kjo so paranoj, kjo so paranoj. Aman, le ta këndoj Paloma, mos na vjen këngën. Kjo so paranoj, prit filloj. Mirë, kur dëgjoj të muzikën stresohem. Kjo so paranoj, na na. Kjo so paranoj, oh oh. Atë mri, oh oh. Kjo është momenti, është një moment shumë emocional. Kur dëgjoj kjo, por nuk më loj. Oj, oj. Gramoza Liu e ka muziku. Vazhdojmë. Gramoza ka emrin. Mozi. A, zoti G. Zoti G. Zoti Aliu. Pra në këtë poezi të zotit Aliu, unë... Tashi, unë kuptoj që këtu flitet për paranojën, sepse... Po. Ose për mungesën e paranojës. Kjo s'është paranojë, thot ai. Po. Po pasaj thot kundërtën, thot. Kjo është paranojë, thot. Është më dyshja. Po pra, nuk dihet nëse është paranoj apo s'është paranoj. Po gjaja që më pëlqeu shumë te kjo poezi është që paranoja këtu mendohet si një objekt. Po themi si një kokërmoll që ja japi njëri ose ku diun si çamot, si cigare që cigara fundit që ka ngjerë. Si një send. Si një send që japi njëri tjetrit. Ja vjen tjetër. Sepse në një moment të këngës thot zonja, tash kjo Kida ka mfalë të pyes, Kida ka emrin e vet, emrin e babit apo mbi emrin? Tallës. Se më shqetësojnë ta njerëz që kanë vetëm një emër, se unë quhem për shkakun Koloreto Cukali. Po doni u them dhe më. Kjo mund ta ketë Kimete, se kjo. Më shqetësojnë ta njerëz. Më shqetësojnë Kimete. Brini. Jo vini, po brini ta bën. Unë kam në çdo emision që më del. O shpirti. Kështu që ku di ai për Kidën e Hallë Kidën se kush e ka bën Kidën. Ja, jo, më shqetësojnë shumë për këta njerëz që kanë vetëm një emër dhe mendojnë që gjithë duhet u njohin emrin e veçelisë për shkakun ti thosë si kanë thirrën në shkollë. Nëse. Kam pasur shok. Ti ke nevojë voj. Më pëlqeu kjo, pra përsëritja e fjalëve. Por duhet them që ky thotë ti thot më ke bë paranoj mu. Pasaj qik më poshtë del që këtë tjetri i ka bë paranoj asaj. Pra nuk merë dhe shkusha ka bë paranojën dhe duke si kur për i bënë dhurata njëri tjetri me paranojën. Me bë paranoj e noj, ti e di që s'ki nevoj, kur me bë paranoj. Kur me bë paranoj, këtë se kuptojnë, se mund të bëhet paranoja? Sepse... Salsano. Prandaj, ti harron që kjo na mori mend, kemë bo apo s'kemë bo paranoj. Po pra, ti harron që kjo rimon edhe me vojë, se. Përmendë shpesh fjala paranoj sepse nevojë, pra. Nevoj. E ka kam që ka një rim aty dhe e kam më parë. Nevojë paranoj, don çdo rresh o nevojë paranoj. O zoti, ti se më ke pitë tre tekera. Jo, po kta që kam bë tekst. Edhe ne të punojmë. Tash i mund të shpjegosh të... Në një vend kuptojnë që paranoja për këta nuk është ajo që mendojmë ne, nuk është as send, po është një zog ose një flutur. Oh. Se ku i thot, paranoja gjithë nga sillet në përkry, thot. Po. Këtë herë ti ma ke shty.
se ke dash me kry. Po. Ke dash me kry. Po. Plot her em ke fy, em ke pshty. Kur ka marrë natën von, keq shpinë kam thy. Po. Dhe këtu kuptojmë që këta kjo është paranoid. Jo. Këtu ka paska bukur këtë. Jo, këtu më duket më shumë nevojë. Nevojë për paranoi. Ky është më tepër ja ku thot ti e kaka via, ti e koka via, je më dëja jem. E krit qafala nalt nuk kore. Ke vajt një gocë, ke vajt shumë thelti, po mirë. Tash këtu është koka via, këtu është një moment Romeo e Juliet Salsano. Ky është momenti më i bukur i gjithë poezisë. Po kush është? Koka. Këtu jo. Komplet ky rreshti. Koka via e mdia. U desh të mora një mjek në telefon më shpjegonte dhe mora vesh që koka via dhe mdia janë tre droga, do koka via e kokainës, kokaina, via kokainës dhe mdia na qen nga një tjetër drog, me sa kuptova. A drog. Nga mjeku po. Dhe po nuk kanë droga sa se poetët tani nuk shkruajn për sa sa nuk e parë ja. Të tjerë, rriti. Shoftë tu, ne për klame. Via e ndina. Benzim akoma nga bi kjo. Ky është në fakt Helmi Julietës. A ky është Helmi Julietës? A çka tamam një dashuri romantike e kos Salsano, a mund të kem një moment alla Spartak ngjel në radio. Hajde, jepe. Po, kur Spartaku i bie zilja dhe ngre telefonin dhe thot jam në radio. Ta të marr pak më vonë. Ishte doktoresha ime. Okej. Okay. Të marr, po, jam në radio më vërtet. Pilotu që hallet. Po pritet e kam. Si kanë dalë analizën. Dëgjoj, po jam në radio thash. Po. U habje çik Spartak ngjel është. Jo, nuk e Spartak. Kush është më? Të marr çik më vonë. Doktoresha. Doktoresha. Te bëu analizën e vetë. Ishte një moment alla Spartak. U dhe se botallësh e ky më. Po ti s'ka më vërtet tërmendesh. O ça perle ishte kjo. Ishte doktoresha dhe po mpyeste Spartaku aty. Nuk di pse në çdo emision ku ka ftuar i merr doktoresha gjithë ndër. Se e bea të këtë vëshëja që aty do të gjërat e vërteta, jeta vërtet ndodh aty. Hajde vazhdo me tekstin. Tek motra u lagixharit. Si po, mund të po e lam te momenti i Julietës. Te momenti i Julietës. Që kjo Julieta një herë piu e shkreta dhe u bë gjë rrobë. Imagjino kjo që i ka marrë të treja, kokën, vijën edhe mdijën. Po mdija çfarë ishte? Po një lloj droge duhet të jetë ku diu. Po thotë që ka kokën. Mund të më shpjegosh pak këtë kolo? Më thu para syve të dua. Të dua baby, e mrapa shpinë në krah, tua tjetër kush o baby? Shakespeare. Ka vetëm një fjalë kam për këtë. Shakespeare. Okay. Imagjino skenën e balkonit Salsano. Dhe ky është dialogu që zhvillohet Romeo poshtë, Julieta lart. Po u vazhdon ky thotë. Bishmon. Zbuloj një gjë. Veç thuma që jep bishmon, thuma. A ki mall. Salsano ke kaluar kënga dytë. Tash kjo un mora vesh me gzim të madh që poeti duke parë dhe gjendjen ekonomike të popullit. Tha un do bëj dy poezi, po do ja shes për një. Pra mora vesh këto të dyja që nga njëra mas tjetrës. Dhe siç më than, nëse s'm ka gënjur DJ-t e radios, këto këngë këndova njëra mas tjetrës që ti paguon për një. Edhe merr dy. Po ndigjon dy. Apo çika humanitar. Si më thon, me ulje çmimi ose. Humanitar është si më thon ti shkon për një tmerr, po të dalin dy tmerra. Dhe ke ti ke hyrë ke P-ja e dytë Salsano, që është pishmoni. Pishmoni është këngë tjetër kjo? Është këngë tjetër kjo. E para ishte paranoja. Ku paranoja shkonte vinte herë kishte ky herë kishte ajo, domethënë dhe ishte merr e ti, po mos ma bën. Po dhe pishmani lloj paranoje është. Pishmoni. Ka lidhje bash. Mund të kan lidhje. Sepse po ta shohësh tek fjalia par kishim paranoja dhe pishmon pra. Mfal, tek poema par kishim rimën zoja goja loja nevoja. Po me oja. Kurse këtu kemi rimën mon kon kan qon. Ton son pishmon. Tu jemi ke oni, pra këtu kemi zbritur më nga Shqipëria mesme. A jemi on tash. Ton son qon. Bon bon. Se di mbeson, se di ambeson. Pra, amon. Pra, është bërë pishman, shkurt ma beti, është bërë pishman, por vetëm nuk kuptohet e lë publikun të imagjinojë se për çfarë mund të jetë bërë pishman. Se jom shumë marakli, që sa herë bëj gabime, bona pishman. Mos lyp, mos e të kom dru, se spedi, a dy o tre veç jo, ja vlen mu bo pra bashk.
Ai paska. Ai paska pas. Ja në fillim të drogës kanë marrë edhe poezia parë. Po, po më vazhdon, domethënë nuk i ka dalë akoma efekti i drogës. Efekti, po. Por ama ky bën një thirrje publike, thotë për dashurinë sa herë të më thirrsh. Nuk o shans. Nuk o shans mos me diun. Tash i Salsano ngjeti një varg kaq të bukur sa ky. Atë dashurinë sa herë të më thirrsh. Le të ndiejim pak këngën. Vetëm po jo, pak fare, mos a le shumë amase. Jo, jo, ne kemi depresion. Kënduar e kemi bëm grop. Imagjino të gjithë paranoja, imagjino të gjithë ngjitse kjo paranoja këtyre. E sa jem tringin e trigi mbi qet melodi, mos e prish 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 prish. A prish, prish se paska filluar një rim tjetër. Ka filluar dhe një tjetër. Mos e prish prish prish. Atëherë për dashurinë sa herë tu mthish. Sa kujton që mbaroi dhe shpëtuam, jo, ai vazhdon me një tjetër. Jo të mthish, më mthish. Nuk mthish pra. Nuk ka shans mu min me njun. Me njun. E so jam tri ngin e të një mbi këtë melodi. Mos e prish, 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 prish. Me vetëmi ish, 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 ish. Tira shash, ish, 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 ish. Ash, ish. Ajo dashni që ish, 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 ish. Tashi, unë në guptoj. Ish, kipi dish. E pas këtë në gjermanisht. E ka, fudhe një gjermanisht. Se më mungon dhe. Se ka një korazon. Se nuk i del son, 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 don, don, don. Nga që si dita e fudhe një korazon. Por më pëlqen shumë që në çdo histori dashurie ka edhe pak hashash. Ka pak kokainë, ka don. Po ka. Po prish, prish, prish. Se jemi te prish. Dhe një droge që përdor këtë rinia, mos alsa nuk u digjë. Droge prishur. Droge prishur. O jo, ka dash thotë dal hashash i prishur. Uaj, ka më lagë shtirë. Mos ka dash. Mos ka dash thotë droga të prish. Me këtë muzikë ka bën këtë kuptim. Ndoshta shi shi shi. Kjo është një këngë antidrogë, kjo është shumë e qartë. Po. Dhe unë thek këngë do ta vënë me zëtartën për këto qendrat e riabilitimit. Trim gin gint mi qet këtu është një pjesë që mund të jetë shqip, mund mos jetë shqip, nuk e kam shumë të qartë. Trik, çka dash më thon me këtë? Por, le trim kë refrenin, se refreni në fund fundi është vendi dha ose strofa kryesore. O veçja i pishmon? Këto? Po. Mon mon pra, mon. Gjithë meraku i djalit të dashuruar është, do me ditë a është pishman ajo. Kaq. Një lap gojë është ai. Jam pishman edhe ikën ai. Do marrën punë. Mon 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 e kërkush venin ton? Sunes vënson. Zon zon zon. Veç ai e pishmon, veç ai e pishmon. Mon mon mon. Se diam beson, am beson, am beson. Am beson, am beson, am beson. Tash kjo vajza duket që është një lloj shtrige, sepse nuk mund ta lësh në këtë lloj pishmalliku gjithë zodiakun. Po. Dhe ta çosh në këtë lloj drejtje. Dhe ky imagjino bën dhe gabime. Mbasi pëlqen të prishet kthi vet. Pra, ky djalë e ka prishur këtë gocën dhe është po pishmon se e ka prish. Kështu e kuptova unë. Dhe historinë e kësaj këngë. Dhe e quan dhe gabim. Se që i ka të në drogi nga bërë kështu gjëra. Sa herë bëj gabime, si ty thot, bona pishmanli. Pra kur bën gabime të tia, bëhet pishmanli. Edhe thot, mos më lyk, mos më lyk. Mos më prisht, asa këngë është ka gjitha. Me sa kam dru, se spedi. Edhe tu është pjesë e drogës, nuk e për të një. Qësi në përgjësi, autori që ka dash thot në të teksin? Që si që të dalin ty ka dash thot. Autori, ka autori. Vesh, Salsano, për ta përmbledhur. Prandaj kemi alkolën për ta përmbledhur. Specialist për ta përmbledhur. Autori është dukshëm pro taksës së shesht. Kryesisht mbi drogë dhe për liberalizim çik po. Edhe sepse ka vajte, ti di çka. Eksagjeron fare tash. Sa ka vajt grami Salsano dhe jo nuk e di. Po, tash po duhet. Ti e di thot. Po ku e di unë? Sa ka vajt, ti rrofjal. Na prishi kënga fare. Si na gjeti. Na doli. O si na gjeti. Tre budallësh. Un shiko, un duhet të sqaroj që këto janë pikpamet e mia, nuk janë tot palomos. Po. Edhe sot je konfuz me këtë këngë, shumë e vështirë për ta analizuar. Është hermetike, është e vërtetë, është pak hermetike. Dhe ky Robi ku, domethënë ku futet nuk del. Si e futur shumë. Ai futet këtu, pritet, po është auto, futet këtu dhe ti e pret të dalë atje, nuk të del fare, kuptoni shkreti. Thonë zhytet dhe nuk del më mbi ujë. Por thelbi është shumë njerëzor. Shumë njerëzor. Po, dhe thelbi është dashuria, domun pavarësisht mos u ndërtrome, pishmanin, drogën, paranoin gjithë ato gjëra. Po, kjo bëhet në emër të dashurisë gjithë. E gjitha për dashurinë e pastër. E pastër, po. Siç duhet të jetë dhe droga. Droga e pastër. Paktën, po ta merrte të pasën, ndoshta nuk do shkruante kështu, domethënë. Po kush e përzihen këtu sa sa dëgjojnë, u ashesin të keqim duket fare. Ja trazon shpirti. Ja përzihen shpirti. Se kush e ka futur duart në shpirt dhe ja përzihen. Po ti çka ka që pyet ka shumë ti si ekspert olla. Ky sigurisht ka vula lavatriçën. Un kam qenë i vajta për të intoksikuar me fjalë kam qenë në spital kaq vite. Salsano ka për drogë. Ka qenë vullnetar, po. Drog. Po. Po do të kujtoj që hashashin nuk besohet ne, po e gjetëm midis jush. Me shërin këti? Ti me shërin? Po.
Pas kam pasur shok drogaxhiun. Ku i marr vesh këto në emision i marr vesh këto. Po, ti je nga nga. Po, ke qenë habitë e vetes ti, çka ke thirrë ti? Kam punuar me zigolo. Ke drogaxhina habitë fare sot. O zot, apo sa do të populli këtu? Kështu si janë poezit e disa prej këngëve tona, kështu ka qenë dhe jeta jon imagjinare. Imagjinare pra, ajo letra e ardhmes. Imagjinare, imagjinare. Mirë, ne kemi ardhur pothuajse në fund. Falenderojm shumë që ishe në emision Kolo. Po, po, nuk duket se arritëm qëllimin ta zbërthejmë. Kolo, po e bëjmë publikisht kontratën e radhës. Kemi atë Uma Hongs katastrofën, si e ka titullin ajo kënga, sepse do ta deshifrojmë. Do ta japim tekstin, ta punosh në shtëpi, vini po e vë vetëm një moment, vini, po na ndihmon, do ta mësosh këtë këngë nga fillimi deri në fund dhe e duam patjetër në një analizë të thellë, të deshifruar, letraro-artistike. Letraro-artistik dhe shumë po shumë të artikuluar. Shpresoj që të mbajtja të jetë po kaq të thellë. Një mesazh fantastik që autori të befasohet me atë që ka shkruar. Unë nuk doni us mund ta imagjinoj sa vuajtje ka. Dhe gjitha shpërthejnë të kanë. Shiko se kemi kënduar vetë në aty. Kemi për. Atëherë ju falenderoj gjithë që na ndoqët. Shpresoj të jeni kënaqur me nesont. Falenderojmë dhe të ftuarit tan që kishim edhe si Dritën dhe Elisën. Falenderojmë dhe DJ Vinin që ka bërë sakrificë për mua. Kolon që erdhi në fund emisionit. Fal pse nuk isha si Driti unë, sepse falem si Driti. Ai okay. Jo, si Driti ishte në fillim fare. Thashë më falenderoj. Madje si Driti më respektoi shumë se u vesh me kostum kur folin telefon me mua. Falo.